Mira, ku jemi. Kemi tani me hapësirën tonë të fundit, do flasim pak për një aktivitet shumë të këndshëm që është bërë në një prej bareve më të njohur të qytetit Avlona, edhe që si qëllim, dhe kjo është arsyeja pse ne po e trajtojmë edhe sot, kishte rolin e gruas dhe fuqizimin e gruas edhe në një industri shumë të bukur siç është ajo e barit. Është dominuar shpesh nga burrat, është vërtet. Të ndodh të shosh baristë femra rrallë ndo faktikisht. Dhe më vjen mirë nëse e marrin edhe këtë pozicion sepse mund ta bëjmë, pse mos ta bëjmë skaj. Po arsye pse i shohin kaq rrallë vajzat atje pas banakut, besoj të na i tregoj më mirë Sofoklis Çali, i cili është sot me ne në studion e ditë ajo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Është pak për mua, po. Është normal, po është. Por le të tregojmë pak për aktivitetin e dieshëm. Cila ishte? Ne munduam ta shpjegojmë qëllimin me aq sa arritëm të kuptojmë, por më mirë se ti askush nuk mund ta bëj. Pra cili ishte qëllimi që ndërmorët këtë iniciativë duke patur gjithmonë A Museus, në mos e bëj? A Museus. Duke patur gjithmonë në fokus gruan në këtë industri. Atëherë, ne ka qen një mendim që kemi prej më shumë se një viti për ta realizuar. Eventi vet u pakëzua A Museus, që do të thot muse. Muse janë, ne dim nga përkthimi, po muza, pra do të thonë si ne frymëzohemi. Tashi, arsyeja e titullit dhe arsyeja e gocave që ne ftuam ishte sepse ne vetë, pra unë dhe vllai im fillimisht, si meshkuj në këtë industri, si njerëz që kemi shumë kohë që operojmë në këtë industri, kemi qenë të frymëzuar pikërisht edhe nga këto gocat, okay? Kështu që donim, pra, ideja kush ishte që të mblidhnim një numër gocash të cilat janë të njohura në industrinë e shërbimit dhe kur them të njohura flas botërisht, pra kanë disa arritje mbi shpatulla, të mblidhnim për një natë vetme të bënim guest shift, pra të performonin brava banakut ton. Dhe para kësaj të bënim një round table discussion, pra të mblidheshim, mos të bënim një prezentim siç bëhet apo një masterclass që ti flet, unë domethënë me pika, po të bëj diskutim. Të bëhet pak më shoqërore, më e diskutimi, prekshme, po, dhe diskutimi është roli i femrës në industrinë e shërbimit. Ne dim në Tiranë, dim në Shqipëri, që shikojmë goca në industri, po shikojmë në role hostes më shumë mik. Role jo përgjegjësie, pra kanë një rol tipik, kanë një veshje tipike, duhet të përfaqësojnë diçka shumë tipike dhe shumë të cekët do të quaja. Ajo që ne po mundohemi të përcjellim ose të zgjojmë në vajzat aty jashtë, është që në këtë industri mundesh të futesh të bësh karrierë, sepse shanset dhe benefitet në këtë karrierë janë të pa fundme. Pra, do të thënë, nuk ka një limit, nuk ka një fund kjo industri. Mund të fillosh që në ndihmës banaku nga mbrapa dhe të bësh bar manager ose të bësh supermarket vet në një të ardhme shumë të shkurtër, pra aq kohë sa ti ke aftësi dhe diçka tjetër të vogël. Të gjitha vajzat që kanë qenë dje, që kanë qenë 10 vajza dje dhe disa prej tyre janë akoma edhe sot, të gjitha vajzat që kanë qenë dje dhe thanë dhe vet në diskutimin që bëm, kanë diploma universiteti. Okej. Për do me thëmë për të ndryshme, për dek të ndryshme, por që të gjitha ishë me diploma, me dek universiteti, të mbaruara, të përfunduara, dhe kanë zgjedhur të operojnë në këtë industri, dhe jo të gjitha ishë bartender. Do me thëmë një vajzë meret me komunikim, meret me organizim, bën nomad bar show, pra kryon një bar show, bar show do thot një ekspozit gjigande që ka të bëjë vetëm me barin, me bartenders dhe me leksione aty. Po mirë, le të themi të vërtetën, Sofos, se sa të lehtë mund ta ketë një grua, një vajzë që të çaj kaq mirë dhe të ketë kaq sukses në këtë industri, se nuk duhet të lehtë. Atëherë, do të them, është aq e lehtë sa e lehtë ka qenë edhe për mua të kthesha në Shqipëri para 11 vitesh dhe të hapja barin tim. Dhe aq e vështirë sa ka qenë edhe për mua të kthesha 11 vite para në Shqipëri dhe të hapja barin tim. Pra është kaq e lehtë dhe kaq e vështirë. Po e pabëshme nuk është, edhe unë di diçka, pra këto 11 vjet që jam në këtë vend dhe në këtë qytet, pra në vendin tim, di që gjërat kanë evoluar me një shpejtësi të frikshme. Dhe unë mendoj që mbas asaj që është bërë dje, jam shumë i bindur që pas një viti do kemi, unë bileze kam pikasur një dy, do kemi vajza që do kenë leading roles, pra do kenë role u dhejtëse brënda një bari ose brënda një storanti. Po flasim, pikërisht ajo që po mundohemi të predikojmë në është role u dhejtës, pra role me përgjegjësi, jo thjesht një shërbim, jo thjesht një mikpritje, jo thjesht një punë kalimtare, për një djecë ashtë benzime.
Si? Ta themi një MasterChef vajz. Po, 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 po. Ose po. Bar manager, ose pse, so, ose pse nuk kemi, pse nuk kemi vajza që punojnë atje pas banakut? Pse është pjesa më e madhe e meshkujve ajo që zgjedhin këtë profesion të bartenderit? Kam përshtypjen se te vendet tona ka të bëjë çike edhe me çështjen e shoqërisë. Pra ti thua stigmatizohen? Po sigurisht që ka tani. Ja shi vetë vetë ajo. Pse unë nuk e kuptoj tani në përgjithësi në momentin e parë që flet për banakun, për pijet, për enët e gjitha këto, vetvetiu mendja ta lidh këtë punë, le të themi, edhe me vajzën, ndërkohë që këtu në Shqipëri realiteti është ndryshe. Nuk është vetëm Shqipëri, jemi çikën në vendet edhe Greqia është kështu. Edhe, domethënë përgjithësi në vendet ballkano. Se duket si një gjë që i jepet vajzave për t'u bërë. Vajzat e kanë, vajzat që ko, vajzat, femra vetvetiu është një gjë, unë e kam thënë gjithmonë këtë, femra vetvetiu është një gjë me këndshme për të parë, është, dhe është... Me më të rejtë. Po është më të rejtë, është një gjë me bukur, tani është diçka, për shikon dhe është me bukur. Për asaj që është vetëm gjë e bukur për të parë, jo, po një sekund, një sekund, nuk është vetëm shikim, ishë, ku them me bukur për të parë, është diçka me këndshme në ajër. Okay. Pra vibe jo, më i këndshëm, vibe më i bukur, vibe më i lezetshëm. Të bën të ndihesh më mirë dhe të them një gjë tjetër, një nga arsyet që unë e bëj këtë punë sepse më ka ngelur në ikonën time që fëmijë, gjyshja ime që priste miqët e babait tim në fshat në Vuno, kur ne vinim gjatë verës për pushime. Dhe ajo e bënte aq bukur dhe aq ngrohtë sa, do me thënë, idhulli im, le themi ka qenë ajo grua, kupton? Dhe asaj shkonte, gjyshim se ka bërë do të kur, ajo e bënte, dhe femrës i shkonte dhe femra e ka për natyrë. Mikpritja. Po të mendojemi, sigurisht mikpritja, se bëhet fjalë, në fund të fundit, çfarëdo pije të bësh, sa do i talentuar të jesh, nuk besoj se kanë interes shumë të madh, më kupton? Interesi më i madh në këtë që bëjmë ne të paktën është të bëjmë njerëzit të ndihen mirë.